Trupat e shtrirë për tokë, që nuk janë në gjendje të kontrollojnë rrahjet e zemrës, panik dhe britma në sfond. Kjo është panorama e imazheve që administrata Obamës i ka treguar një grupi të zgjedhur të senatorëve në një takim me dyert të mbyllura për të shpjeguar se një sulm ushtarak në Siri është i justifikuar. Sulmi i cili mendohet se është kryer nga forcat siriane të presidentit Bashar al-Assad, ka nxitur pyetjen nëse një reagim ushtarak në Siri është i merituar. Rrjeti i gjigant CNN ka publikuar 13 video që janë parë nga anëtarët e Senatit, video që përshkruajnë skena të tmerrshme nga sulmi me armë kimike në Siri me 21 gusht. Administrata u tha senatorëve se autenticiteti i tyre është verifikuar nga Komiteti i Zbulimit. Shumë prej videove janë postuar dhe më parë në YouTube, po ky koleksion i filmimeve është i rëndësishëm për shkak se Komiteti i Inteligjencës i ka dhënë vulën e originalitetit. Ish ambasadori i OKB-s Bill Richardson tha se filmimin shërben për të bindur Kongresin dhe publikun amerikan, se përse duhet të nisim një sulm ndëshkues kundër Sirisë. Sipas tij, duhen sensibilizuar populli amerikan se një sulm në Siri nuk është vetëm një sulm, por një mënyrë për të ndalur atë lloj mizërie.